si e keni par aliancën që po mundohet të vendosë me Kinën dhe deklaratën e ministrit të jashtëm kinez që janë gati për një plan paqeje mes Rusisë dhe Ukrainës? A është ky vendi i duhur që mund të sjellë të dy palët në tryezën e bisedimeve? There is no problem in negotiations. The question is the subject of negotiations. Nuk ka asnjë problem për negociatat. Çështja është subjekti I negociatave. Nëse subjekti është që Rusia të largohet nga Ukraina, ne jemi gati më një herë. Nëse subjekti është që Rusia të marrë territoret tona dhe njerëzit tanë, ne nuk do të pranojmë negociata, kushdo qoftë negociatori, Kina apo dikush tjetër. Kina do bënte mirë ta bindte presidentin Putin se nuk do të fitoj kur luftën dhe se do të bënte mirë të largohej. Por për momentin nuk besoj se është e mundur dhe nuk besoj se do të ndodhë.